Ndryshimet e temperaturave dhe uljet e ndjeshme të tyre gjatë kësaj jave kanë sjellë shtimin e numrit të fëmijëve të prekur nga gripi dhe virozat. Fluksi fëmijëve të gjithë moshave ka ardhur në rritje në repartin e pediatrisë së Spitalit Rajonal të Beratit. Vetëm gjatë kësaj jave numri vizitave ka arritur në 50 deri në 60 çdo ditë dhe fëmijët më të prekur kanë qenë ata të moshave nga 2 deri në 13 vjeç. Shifi i repartit të pediatrisë në Spitalin Rajonal Berat, mjeku pediatër Vladimir Kumaraku, bën me dije se temperatura e lartë që po shfaqin fëmijët në këtë fazë është si pasojë një situate virale. Mjeku Kumaraku ka pohuar se këto ditë shërbimi ka qenë më i ngarkuar, ndërkohë që aktualisht situata është në kufijtë normale dhe i gjithë personeli është në gatishmëri të plotë. Sigurisht që ndjeni një rritje fluksit të fëmijëve që vijnë për ndihmë mjekësore, e cila vjen edhe si pasojë e ndryshimeve klimatike që reflektohen me shtimin e numrit të virozës. Ose të rastet me virozë që kanë karakteristikën e tyre temperaturën e lartë, rebelje, ndimet muskulare, ndimin e kokës në përgjithësi, dhe e të vjellë. Situata është në kurtot me të fjallin e përgjishme që është në kontrol, në monitorim të përditshëm. Simptomat që kanë paraqitur fëmijët nga gripi është temperaturë e lartë, ethe, problemen me rrugët e frymarrjes dhe çrregullimi i ekuilibrit të përgjithshëm.